Falënderimi dhe hamdi i plot i takon vetëm Zotit të Madh, i cili është absolut në emrat dhe cilësitë e Tij. Lavdrimi, lavdrimet dhe bekimet qofshin për fytyrën më të ndriçuar, për Muhammed Mustafan, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij besnik dhe për ata që ndjekin mësimet dhe udhëzimet profetike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me plot vullnet dhe dëshirë deri në ditën e fundit. Vëllezër të nderuar, sot jemi në ditën e Xhuma, që i bie dita edhe e 10 e muajt të parë sipas Hijretit. Është dita e 10 e muajt Muharram, që ne e njohim si ditë Ashura. Shënon përjetorin e një ngjarje shumë të rëndësishme që ne i tregon Kurani famullart, të cilën ngjarje duhet ta din çdo një besimtar, por nuk duhet ta din vetëm si ngjarje dhe si tregim, sepse Kurani famullart si udhërrëfis, si mësues absolut dhe si sqarues i çdo detaji në jetën e kësaj dhunjaje për cilën na kemi nevojë, nuk është qëllimi për të na treguar hiqaje, por nga hiqajet dhe ngjarjet qëllimi i Kuranit është për të na dhënë mësim, udhëzim, rrugdalje, alternativ në rrethonat në të cilat na jetojmë. Andaj Zoti i Madh thot: "Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab." Në ngjarja që i tregon dhe i paraqet Kurani ka mësime, ka ibret, ka udhëzime për ata që janë njerëz të mendjes, ata që zotrojnë mendjen e shëndosh. Ma kane hadithën juftara bihi, nuk janë tregime të trilluara, walakin tasdiku alladhi bayna yadayhi, por është vërtetues, është vul e asaj që ka ndodhur para se të vim në jetën e kësaj dhunjaje. Wa tafsila li kulli shay, dhe është çarues i çdo detaje për cilën na kemi nevojë. Wa hudan wa rahma li qaumi yu'minun, megjithatë është udhëzues dhe është mëshirues, është mëshirë për cilin? Për ata që je besojnë Allahun e Madh, për ata që janë bindë Zotit të Madh, për ata që janë përkull urnave të Kur'anit dhe urnave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër të nderuar, sot është dita e Ashurës. Dita e Ashurës nuk është një ngjarje me cilën ka filluar dhe ka përfunduar, por dita e Ashurës është rezultati i kret atij procesi që ka fillu Musa a.s. prej para lindjes, prej para ardhjes, dhe gjatë procesit në balafaqim me kriminelin më të madh që e shënon Kurani dhe që nga tregon Kurani, aja është faraoni, dhe sot dita Ashurës e tregon rezultatin e punës e Musës a.s. për të në dhonë neve mësim se si ne duhet të veprojmë dhe si duhet të reflektojmë njësët në situatat e ndryshme kur ne ballafaqohemi me pavërtetësi, kur ne ballafaqohemi me batilin, kur ne ballafaqohemi me armikun e të vërtetës. Historia e Musës a.s. është përplot udhëzime. Na nuk kemi kohë dhe nuk na lejon koha dhe vendi që na të ndalemi në çdo mësim dhe udhëzim, por unë do ta përmendi vetëm një që besoj se është shumë i rëndësishëm për çdo një musliman, kudo që jeton, çfarë do rrethona që jeton. Allahu i Madh në përmjet Musës a.s. i shpalosi faraonit 9 mrekulli që ishin më të mëdhaja krahas këtë mrekullive tjera. I a dërgoj shkopin, i a dërgoj dorën e barë që e nxeri nga xhepi i tij Musa a.s. dhe mrekulli tjera që na i tregon Kurani. Por me gjithë atë faraonin nuk u bind. Faraonin nuk dënte të bindet në mrekullit dhe fakte që Zoti ja dërgoj në përmet Musës a.s. Dhe kështu faraoni vazhdoj të mashtrohet me postin e ti. Dhe kështu faraoni filloj dhe vazhdoj të mashtrohet me përkrahjen e rreshme që ja banin populli i ti. A i filloj dhe vazhdoj të mashtrohet me fuqin, me pasurin, me dijen që sa do pak e kishte faraoni, deri në momentin kur e braktisi edhe dijeti, e braktisi edhe pasurieti,
e praktisi edhe ushtria e ti, e praktisi çdo sen që aje e zotronte pjesërisht në jetën e kësaj bote, dhe në atë moment mbeti vetëm me Allahun e madhë. Dhe çka tha faraoni? Amentu bi Rabbi Musa. Tash në këtë moment mu qelin sytë, tash në këtë moment u vërtetova, tash në këtë moment kur mbraktisi dija, mbraktisi posti, mbraktisi ushtria, mbraktisi fuqia, mbraktisën çdo gjë që më mashtroi në jetën e shkurt kësaj dunjoje, tash u binda se na duhet t'i përpulemi Zotit. Çka i tha Zoti? E pranoj këtë bindje? Nuk e pranoj këtë bindje. Andaj vëzër të ndëruar, kjo rast dhe kjo ngjarje është një mësim shumë i rëndësishëm për çdo një musliman. Nëse faraonin e ka mashtru posti, nëse faraonin e ka mashtru pasuria, nëse faraonin e ka mashtru çdo gjë në jetën e kësaj dunjoje, kjo ka vazhdu, nuk ka përfundu vetëm me faraonin. Sot na kemi në kohën tonë që dikan e mashtron dija. Sot na kemi në kohën tonë dhe habitemi pse një njeri i dishëm e mohon Zotin, pse një njeri i lexueshëm e mohon Zotin, pse një njeri i intelektual në thojza e lufton fejen e Zotit. Sot ne habitemi kur shohim të ri që mashtrohen me rinin e ti, që mashtrohen me rinin e tyre dhe mendojnë se nuk kanë nevojë për Zotin e madh. Ne sot habitemi me njerëzit e shëndetshëm që mendojnë se nuk duhet t'i përkulen Zotit madh. Ne sot habitemi me njerëz dhe me natyrat e ndryshme të njerëzve që është trashëgimi e asaj pas faraonit, dhe kjo do të vazhdon, ky avaz dhe ky irnek do të vazhdon deri në ditën e fundit. Andaj vëllezër të nderuar, mos habitemi kur dikush me vedije të plotë e mohon Zotin. Mos habitemi kur njerëzit të shkolluam thojza i shohmi se ata e luftojnë Zotin, por është një stacion që nuk i ik askujt. Është një stacion që nuk ka hike prej saj. Është një moment për cilën Zoti na tregon Kur'an. Është një moment që çdo njoni do ta përjeton, por para se ta përjetojmë na duhet të vetëdijsohemi. Para se ta përjetojmë atë moment kur nuk bën dobi bindja jon, në atë moment nuk bën dobi imani jon, nëse nuk kemi besu më herët, nëse nuk kemi përkul më herët, nëse nuk kemi qenë të bindur më herët. Allahun Kur'an shumë mirë po thot: "Walau tara idh wukifu ala rabbihim", e sikur ju ti shefni e kur ata qëndrojnë para Zotit të Madh, e Zoti do të thot: "Elaysa hadha bil haqq?" A nuk ishte e vërtet ajo për cilën unë ti të kam thirr? A nuk ishte e vërtet ajo për cilën unë ti të kam dërguar miliona argumente dhe fakte? Unë të kam dhënë për çdo sekond argument edhe fakt për mu bindë se ti duesh ti bindesh Zotit të Madh. Ti nuk duhet të mashtrohesh me dijen që Zotit ta ka dhonë në shërbimin tanë. Ti nuk duhet të habitesh dhe të mashtrohesh me pasurin që Zotit ta ka dhonë dhe një dit ka me ta marë. Ti nuk duhet të mashtrohesh me postin që Zotit ta ka dhonë dhe një dit ka me ta marë. Allahu thot, e lejse hadhe bil haq, tash u braktisën kretë. Braktisi familja, braktisi pasuria, braktisi forca. E tash Allahu thot, sikur ti shifni, e sikur ti shifni, kret na kina me përjetue. Sikur ti shifni këta, dhe Zoti kur do t'ju thot, dhe çdo njoni do t'i thot, a nuk është e vërtet kjo për cilën unë t'kam thirr, se cili do t'i thot, bela wa rabbina, po Zot, pasha Zotin tanë, pasha Zotin e madhë, pasha madhrin tanë, o Zot, po është e vërtet, tash po bindesh, mirë po Zotit, çka do t'thot? Fedhukul adhebe bime kuntum të këfurun, u kri sot, u kri tash, nuk ban pare bindja jote, nuk ban pare përkulja jote, tash shënësh, ndije dhimbjen e zjarëmit të gjehenemi. Andaj vëzër të ndëruar, ki moment të cilën Zotin ne përshkruun me faraonin, nuk ka përfundu vetëm me faraonin, sepse jeta dhe njerëzimi vazhdon dhe do të vazhdon deri në ditën e kiametit, por këtë tregim Zotit që neve na i tregon me na i qelë sytë e zemrës, na i tregon neve me na zgjuar nga gjumi i gafletit, na i tregon neve me na udhëzu dhe me na kthjell se po na mashtron jeta, po na mashtron posti, po na mashtron shoqëria e rreshme, po na mashtron forca e rreshme edhe e përkohshme dhe gjona tjera po na mashtrojnë. Mirë po Zoti i madh në vazhdimsi na jep afat dhe na
na jep shant që na të kthjellemi dhe vetë disohemi që fundin ta kemi faqebar. Andaj këtë moment dhe këtë mësim nuk duhet të haru as njoni, sepse këtë moment çdo njoni do të përjeton. Kjo është e para. E dyta, të cilën unë du me e përmen në këtë hutbe të gjumo, sot nëse për musliman suni që janë 80% ose mbi 80%, dita Ashurës është ditë falënderimi, është ditë agjërimi, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka ardhur prej Mekës në Medinë, i ka pa çifutët duke agjëruar dhe i ka pyet pse agjëroni, thanë çifutët ne e agjërojmë këtë ditë në shenjë madhrimi dhe në shenjë falënderimi, sepse në këtë ditë Allahu e ka shpëtuar Musën nga faraoni. Çka tha pejgamberi alaihi wasallam, nahnu aula bi Musa minkum. Musa është më afër neve dhe ne jemi më afër Musës se sa ju. Dhe pastaj pejgamberi alayhiselam filloi të agjërojë çdo vit ditën e Ashurës. Dita e Ashurës për musliman sunni, për musliman që ndjekin Kur'anin dhe Sunetin dhe medhhebet të vërtetuara në umetin e pejgamberit alayhiselam që janë vërtetuar gjenerat pas gjenerate, këta e falenderojnë Zotin e madh në ditën e Ashurës në shenjë falenderimi për triumfin e Musës alayhiselam. Mirë po shijat që i shohim në përjetet sociale e që na si musliman duhet ta dallojmë kët pasqyrim të gabuar që e paraqesin shijat si sekt. Shijat janë sekt, vëllezër të nderuar, nuk janë mëdhëp. Shijat janë sekt i devijuar. Ose nëse kam drejt dhe këtë e kam bindje, se shijat janë më shumë rrim politike se sa janë fe. Shijat e madhrojnë në pasqyrimin e vajtimit ditën e Ashurës për shkak të vrasjes së Husejnit radiallahu anhu, kurse Husejni radiallahu anhu ka qenë nipi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është një histori shumë e gjatë, mirë po shkurtimisht, në verzion të shkurt, duhet të medit na si musliman, se vrasja Husenit ka ndodhë realisht nga dora e zez e shijave, që ata ta viktimizojnë vetë vetën e që ndodhë kjo në historinë tonë, dikush e viktimizon vetë vetën për t'i arritë qëllimit e ti të ndyra, kështu e kanë bo njët edhe shijat, ata e kanë vra Husenin, dhe ata e kajnë Husenin dhe e vajtojnë Husenin për çdo vit për t'i akuzu kret sunit musliman. Dhe këtë na duhet me dit për t'a dalu shapim prej sheqerit. Edhe këta neve na japin një mësim shumë të rëndësishëm. Dëgjone mirë, vëzër të ndëruar. Shijat si sekt i gabum në momentin që e kanë keq kuptu islamin, në momentin që e kanë keq përdori islamin, ata e derdhin gjakun e trupit të tyre për çdo vjet. Para mendoni, në emër të islamit e bojnë, në thojza. Në emër të islamit ata e dëmtojnë vetë vetë. Në emër të keqëpërdorimit të islamit ata e derdhin gjakun e trupit të tyre. Dhe japim pasqyrën më të keqe për islamin. Andaj, kur ne i shohmi ata, ata nuk janë pjesë islamit tonë. Ata nuk kanë të bojnë në adresën e islamit tonë. Ata janë sekt i devijuar për ta njollos islamin tonë. Kjo na jep një mësim shumë të rëndësishëm. Në emër të islamit, ata e derdhin gjakun e trupit të tyre dhe japin pasqyrë islamit në mënyrë më negative. Kjo është neve mena vedisu se islamin tonë duhet me rujt dhe duhet mu mundu me kuptu nga dy burimet kryesore. Ajo është Kur'ani dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për ndryshe, në momentin dhe në kohën kur ne e keq kuptojmë Kur'anin dhe e keq kuptojmë sunetin e pejgamberit alayhiselam ose e keq përdormi islamin ton, islami jon do të jetë thik për neve. Islami jon do të jetë shpatë kundër neve. Islami jon do të jetë armik për neve. Islami jon do të jetë i dëmshëm për neve edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. A shka është më e keqja se na me keq kuptimin ndaj islamit dhe me keq përdorimin e islamit do të jemi pengesë që tjertë që kanë aversion dhe islamit, tu ashtojmë atë aversion dhe tu ashtojmë atë mendim negativ dhe islamit
e që për këtë kena me dhonë përgjithësi në ditën e llogarisë para Zotit të Madh. Andaj vëllezër të nderuar, duhet kemi kujdes, duhet kemi kujdes në kuptimin e drejtë të Islamit dhe duhet dhonë maksimumin që Islamin ta kuptojmë drejt. Atë sa e kuptojmë Islamin drejt, aq Islamin neve drejt do të na shërben dhe do të jetë në shërbimin tonë edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Me fol për shija vëllezër të nderuar, edhe pse nuk kemi fol asnjëherë dhe nuk flitet shumë për shijat si sekt, po për fat keq shpesh herë kemi ndëgju që se njerëzit kanë keq kuptim ndaj këtij sekti dhe mendojnë se ata janë pjesë e umetit tonë. Ata nuk janë pjesë e umetit tonë, vëllezër të nderuar. Për me kuptu thjesht edhe qartë kush janë shijat, pasqyrën më të mirë na jep Iraku, pasqyrën më të mirë na jep Siria, pasqyrën më të mirë na jep Jemeni, pasqyrën më të mirë na jep Libani. Ata që po derdhin gjakun e muslimanëve suni janë shijat, vëllezër të nderuar. A çka është më e keqe në Siri? Në Siri deri para luftës ka qenë numri i banorëve deri në 27 milion banorë, ku 95% kanë qenë suni. A dini çka ban regjimi zullumqar i Siris? I zhvendos musliman të Siris nga Siria dhe sjell banor nga Irani shia për sjell një popull të ri që do ta promovojnë shizmin. Këta janë vëllezër shiat që janë, që kanë qenë historikisht gjakderdhës dhe armiq të Islamit edhe të muslimanëve. Andaj lutem Zotin e Madh që Allahu neve të na udhëzon, Allahu neve të na drejton, Allahu neve të na zgjon nga gafleti, të na zgjon nga pavetdijësia. Allahu të na mëson që këtë Islam ta mirë kuptojmë dhe ta mirë përdorim, që ky Islam të jetë dritë dhe ndryqim, të jetë në shërbimin tonë dhe ky Islam të jetë në shërbimin jo vetëm të muslimanëve, por me këtë Islam të shërbejmë edhe vetvetes, të shërbejmë edhe muslimanëve dhe mbar njerëzimit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين إن الله أمرنا بالصلاة والسلام على نبينا المختار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان